Kjo është ura që lidh fshatin Miras me fshatin Vidov të bashkisë së Devollit. Si që dhe nga pamje, gjendja e saj është e jetë amortizuar duke krijuar vështirësi në qarkullimin e banorve dhe mjeteve bujqësore. Ura prej vitesh është në këtë gjendje me drasat dëmtuara duke rrezikuar kështu jetën e vet banorve. Ata tregojnë se her pas here bashkia ndërhyn për mirëmbajtje, por duhet investimi i madh dhe jo i përkohshëm duke apeluar kështu instancat për vëmendje. Për të shkuar drejt Vidohovës, rruga është rësisht e shkatëruar. Prej vitesh, ajo është në gjendje të degraduar, ndërsa në dimër ky fshat shkon drejt bllokimit. Kjo urë që kur u bë, që ka qenë deputet Maço Lakrori, edhe u bë për të kaluar njerëzit nga Mirasi në Vidovë dhe nga Vidova në Mirë, dhe ne u kuzuam në frenë fare, thamë të bëjë diçka e qenë, a me ndoni që do të bëshe rezistence, po fundi fjallës është kjo që është, u bë me këtë dyshemej në drasë, këtu është një zonë malore, që këtu e rjetë nga shiu, nga të bëra, drasa nuk u është rezistin dhe ka shi natyrës, dhe ja, makinat mund të kalojnë do të poshtë, zetorët kalojnë, mushkat ato kalojnë, ama apë e ngropa dhe dytyrojnë edhe shoferi disa herë, i lëvizën drasat, ande nga janë ashoj, venë këtë teja që të mos këtë aksidente s'ka pasur, po që kujdesi edhe i bashkisë këtu, eshte. Ashtu, i vejnë atë, po s'kanë qarë bëjnë, kjo nuk mundet të bëhet këshu. Kjo, sërë, që pas kohës që jemi një ure mirë, të bëhet një ure mirë të bëhet. Kryon për si s'kryon. Për është mirë se e për vidohen, tërë. Këtu të bëhet një ure mirë të bëhet, po pati mundësi, po s'pati. Dimër bëjnë, po të drasat e kalmen edhe dhe të rëmishë të prishën fare këta. Edhe, thëhen edhe, ashtu. Po mirë, të plemonar të rezikuarës. Duke se pushteti vendor është i pafuqishëm përfonde, duke këthyër syt nga qeveria që e ka lënë në hares urën dhe këto fshatra.